Dashuria e perëndisë të dashur besimtar nuk kufizohet vetëm në një grup njerëzish, as vetëm në një popull, as vetëm në disa kombe. Dashuria e perëndisë përfshin gjithë kombet, gjithë popujt, gjithë njerëz, gjithë njerëzimi. Dashuria e perëndisë është si dielli. Dielli nuk ndryqon vetëm qytetin ton, po ndryqon gjithë qytetet e vendit ton, gjithë popujt, gjithë qytetet, gjithë njerëzit. E tilla është edhe dashuria e perëndisë. Në ngjarjen që dëgjuam në pjesën e Ungjillit të sotëm, pikërisht këtë gjë do të na tregohet. Krishti, duke udhëtuar në misionin e tij për të shpallur ungjillin, lajmin e mirë të shpëtimit, udhëton në dy qytete, Tiros dhe Sidonës. Dhe aty i afrohet një grua kananease, një grua pra që përket një kombi tjetër, jo të popullit të zgjedhur të Perëndisë, jo popullit judaik, hebraik. Dhe ajo i kërkon që Zoti të shëroj vajzën e saj. Dhe Zoti pranon të shëroj dhe shëron vajzën e saj. Por nuk është vetëm i vetëmi rast ku Zoti pranon një person i cili në përket popullit hebraik, popullit të ti. Kemi dhe gruan samaritane, e kujtojmë ngjarjen e cila më pasu bërë shën Fotinia. Kemi ngjarjen me nënpunësin romakët, e cilën Zoti i shëroi djalin e ti, e kështu me radhë. Për të reguar që Perëndia, Krishti, edhe pse lindi në një familje dhe u rrit në një familje judaike, ai nuk ishte vetëm shpëtimtar i popullit të tij, por ishte shpëtimtar i të gjithë njerëzve. Madje dhe misioni që u la apostullëve, të cilët qëndruan bashkë me të në misionin e tij, çfarë u la si porosi pak para se ai të ngjitej në qiell? I thot, shkoni, thot, dhe i mësoni gjithë kombet, gjithë kombet, dhe i pagëzoni në emë në Atit e Birit e Shpirit të Shenjtë. Shkoni, thot, dhe juve do të jeni dhe të bëni dëshmimtarët e mi këtu në Jerusalem, në Jude, në Samari, deri në skajet e botës. Dëshmia për të dhenë dhe për të shpallur, që kishin si mision apostujt, që të shpëndanin në të gjithë kombet. Dhe ky është dhe misioni i kishës. Kisha nuk ka vetëm si mision që të ruaj të vërtetën, të mbroj të vërtetën. Kisha kam si mision e saj që të shpëndaj këtë të vërtetë, dhe të shpëndaj në të gjithë kombet. Ky është misioni i saj, dhe që gjithë kombet më pas duke dëgjuar lajmin e mirë të bëhen pjesë e mbretërisë Perëndisë. Ky është misioni i kishës, ky është misioni i kishës dhe i antarëve të kishës. Sepse kur themi kisha, nuk janë muret, janë ata të cilët jemi ne të gjithë, që jemi gjymtyrë dhe pjesë e saj. Ky është misioni ynë i secilit prej nesh. Fotlumturia e tij, kryepiskopi Anastas, bën një krahasim shumë të bukur. Për të na thënë që neve duhet këtë të vërtetë që kemi ta përcjellim të tjerët. Nëse e mbajmë atë të vërtetë brenda nesh, vetëm për veten tonë, ajo ka rrezik që të mbas, të shuhet, të vdesë. Nëse ne e përcjellim të tjerët, ajo do të jetë e gjallë dhe do të jetë e vepruese.
Çfarë shembulli na jep kryepiskopi Anastas? Ne jep shembujt e dy liçeneve ose dy deteve që ndodhen në Palestinë. Deti i Galilejës dhe deti i Vdekur. Të dy këto dete ose liçene ushqehen nga i njëjti lum, nga lumi Jordan. E megjithatë, deti i Galilejës është plot jetë. Edhe për shkak të kësaj gjallërie të jetës që ka ai, jep jetë edhe gjithë atyre banorëve të cilët jetojnë nga ai. Kujtojmë gjithë ato ngjarje që përmenden në Ungjill për peshkimin, për zënë me peshqe, gjithë ato, gjitha këto ngjarje pikërisht zhvillohen në detin e Galilejës. Ndërsa deti i Vdekur nuk ka gjallësi. Dhe pse ndodhë kjo gjë? Pse këto dy liçene, këto dy dete janë krejtë ndryshme, me gjithë se ushqehen nga njëti lumë? Thot kryepiskopi, deti i Galilejës e merë lumin i Jordanit, por e lëshon përsëri në vazhdimësi që të ushqej dhe të vadis edhe tokat e të tjera. Dësa deti i Vdekur e merë gjithë urat i Jordanit, po imban vete për vete, nuk i lëshon. Dhe ai deti Galilejës që lëshon urat, është i gjallë dhe jetë, gjithë jetë. Ai që imban, deti i Vdekur që imban urat, ai është i Vdekur. Prandaj dhe quhet emri i tij deti i Vdekur. Nuk ka gjallësi. Për të na dhënë si shembull e ne të gjithëve, edhe kishës vetë, nëse ne do të mbajmë këtë të vërtetë vendë vetëm brenda nesh, ajo ka një mundësi shumë të madhe që të vdesë. Nëse ne do ta përsjellim të tjerët, ajo të bëhet e gjallë dhe veprues. Dhe për këtë arsye, besimi i krishterë u përhap në shumë kombe, është përhapur pothuajse në të gjithë kombet. Sepse pikërisht kjo është dhe ky është misioni i kishës. Ne themi shpeshherë që unë jam njëri mirë, unë jam njëri dashur. Por nëse këtë mirësin tonë dhe dashurin tonë, nëse ne nuk e shpërndajmë të tjerët, ajo nuk ka as një glerë, as mirësia, as dashuria. Ajo do të humbasë, ashtu si do të humbasme edhe ne bashkë me to. Nëse ne këtë mërsi që kemi dhe këtë dashuri që kemi brenda nesh, do të ashpëndajme, do të andajme të tjerët, ajo do të bëhet e pavdekshme. Sepse do të jetoj në zemrat dhe në mendjet e njerëzme të cilët neve ndam këtë dashuri dhe këtë mirësi. Çfarë na thonë? Qa kuptimi ka gjithë kjo që thamë pak për ne, për se cilin për nesh? Për të në thënë që së pari ne jemi të bekuar, ne jemi të bekuar që kemi njohur të vërtetën, ne kemi njohur dashurin e Zotit dhe shijojmë dashurin e Zotit. Jemi të bekuar për këtë. E dyta, që këtë dashuri që kemi marrën nga Zotit, ne nuk duhet që ta ruajmë dhe ta mbajmë vetëm për veten tonë. Ne duhet ta shpëndajmë të tjerët. Kudo që jemi, ta rezatojmë dhe ta themi këtë dashuri të Perëndisë. Dhe treta është që të mos të gjykojmë të tjerët, edhe pse ata nuk janë besimtarë. Edhe pse ata janë besimtarë, por nuk janë frekuentues të besimit. Edhe nëse janë të kombeve të tjerë apo të besimeve të tjerë, ne nuk kemi të drejtë të gjykojmë ata. Ne duhet të dëshmojmë atyre që besimi ynë është besimi i vërtet. Dhe kjo është misioni jonë, që kudo që të jemi të dashur besimtar, të dëshmojmë për dashurinë e Perëndisë, në familje, në shkollë, në punë, në shoqëri.
kudo që të jemi, të bëhemi dashmimtar të ngjalljes dashurisë së Perëndisë. Amin.